pasti. U deshën më shumë se 23 vite që në komunën e Dropullit të Sipërm, në Gjirokastër të kthehej tradita e festivalit folklorik. Ndërrimi i sistemit dhe vitet e tranzicionit bën që shumë banorë të komunës së Dropullit të emigronin drejt shtetit fshinj të Greqisë dhe po ashtu të harrojë edhe tradita folklorike. Të rinjtë e Gjirokastrës ishin edhe nismëtarët e këtij eventi, të munguar prej 2 vitesh. E shoh që vitet e fundit po fillon të ripërtërohet, të fillojnë domethënë të riorganizohen këto fshatra. Edhe është gjë e mirë domethënë që mund ta vlerësojmë dhe unë kështu e vlerësoj nga ndajmi, ka një përpjekje edhe nga të rinjtë. Si nga vajzat ashtu edhe nga kjo rinia, do me thëmë të rinjtë, që mundon të kryojnë, do me thëmë, ose të fillojnë të kryojnë këto grupet polifonike. Në festivalin folklorik, do të performojnë 4 grupe polifonike të 4 fshatrave të Dropullit.